Përveçanëve pozitive që ka sjellë përdorimi i teknologjisë, rrezet e ekraneve të mjeteve elektronike sillin dëmtime të shikimit kryesisht tek fëmijët. Mjekët okulist pohojnë se problemet që hasen më shpesh tek vogëlushët janë anomalitë e refraksionit, strabizmi dhe patologjitë okulare. Mjekja okuliste Eva Koça këshillon prindrit që të tregojnë kujdes gjatë pozicionimit të fëmijëve kur shohin televizor, si dhe të shmangin sa më tepër përdorimin e smartphone-ave. Të qëndruarit shumë përballë kompjuterit dëmton shikimin. Kohëve të fundit është rritur përdorimi syzeve për të qartësuar të parit. Pjesa më e madhe të prekurve janë fëmijët e vegjël, pasi rrin një kohë të gjatë duke lëndruar para ekranit të telefonave apo smartphoneve, si dhe në një distancë jo të këshillueshme përpara televizorit. Kjo që pohohet dhe nga vetë prindrit dhe gjyshrit, që këshillojnë të tregohet më tepër kujdes, por pranojnë faktin se tek fëmijët është i pashmangshëm përdorimi i këtyre aparateve elektronike. Shumë të dëmshme për fëmijët sidomos. Janë të domosdoshme televizorit sidomos. Po, për fëmijët këto kompjuterë të njerën ti të janë shumë të dëmshme. Po, për distancën që duhet të mbajnë. Duhet të larg, duhet të jenë larg. Ato prishin në syçkat e fëmijëve, është gjuna, i dëmtojnë shumë, po nenat duhet të kenë kujdes. Sa më larg televizor të aqë mirë, duke kujdes e prindëve. Ose pyet shumë telefonat sidomos. Tërë ditë me celular në dorë janë. Po çfarë të bëjmë? Si lejojmë, po çfarë të bëjmë? Fshirë se ata ngrenë kokë nga televizori ai, nga celulari ai nipitim. Mjekët okulist apelojnë që të tregohet kujdes ndaj këtij fenomeni si rrjedhje përhapjes së teknologjisë avancuar, dhe pjesa më e madhe e dëmtimeve që shkaktohen në shikim janë të prekur nga miopia. Mënyra e vetme sipas tyre për të parandaluar këtë fenomen është mbajtja e një ekuilibri ndaj pajisjeve elektronike.